Oke, okay, ju thatë për cilsin e ajrit në Tiran. E, që sigurisht, nëse është ashtu, si që thoni ju edhe si që thonë studimet që ju përmëndët, pa diskutim që vjen dhe përshka këtë... Dekor, pa, pa diskutim që vjen dhe përshka këtë ndërtimit. Dua syet, me ndojë unë janë kërësore, është betonizimi, efekti betonizimit të qytetit, dhe e dyta është trafiku i rënduar, emetimi i gazarve dë, dëmshë. E, sigurisht, se duke, duke u dëndur uh, qytetin në qëndër, pa diskutim pa që shtohet edhe trafiku. Ö uh, përse uh, i përket për në ndërtimeve? A do të afrenoni në ndërtimin në Tiran, qëfar plani keni? Erla, unë kam thënë dhe e sërish. Se qytetje dhe do zhvilluar, uh, në rast se kërkesa për të ardhur në, në Tiran është, është lartë. Unë kam thënë dhe e rritën sërish. Së do bëni me qëndrën, qëndra është kërësoria. Unë kam thënë dhe e sërish. Në qëndër të Tiranës, përsa ko tjetë bilin të kë liqë i kretarë nuk do të lejoj ndërtimin e kulave. Shumë ka që, sepse është një uh, situatë katastrofale përsa i përket densitetit matë ndërtimit në qëndër. Pra nuk do të alejoni në ndërtimin e kullave? Po, kullave në qëndër. Gjithashtu, parku komtari i lichenit nuk do të preket as një centimetr katror në gjithë teritorin e vetë më. Nuk do të jebet as edhe një centimetr katror lejë ndërtimi brënda parkut. Tirana ka nevoj për zhvillim e Tirana ka nevoj të ndërtojt, pa diskutim. Por, në vizionin tim, Tirana duhet ketë një zhvillim policentrik, ku Tirana zhvillohet në Bulevar Njëri, në... në kombinat, në kino studio, po në, në, në laprak, Në, në zona tjera tiranës për të patur mundësin që të zhvillojnë në gjithë dimensionin e saj. Me ndoni që dhe ka qytetarë që vler, duan të zhvillojnë pronat e tyre dhe këtë tjetër, deklarat të uajën nuk e mbështesin në jo, i farë njërë se kanë interes marë në atë përqinjën e tyre. Pa tjetër më, po nuk po them që nuk duhe zhvillojnë. Po nuk është normal e er, jemi i vetëmi kërë qytetë në botë që kemi ndruar tre herë brënda tre viteve planin reguluas qytetet.